Kjo e marti gjen studentët e Universitetit Fanoli në auditore. Mësimi zhvillohet normalisht, ndërsa në hyrje nuk ushtrohen kontrole për maskat apo dokumentet për COVID, siç është pasaporta e gjelbër apo testi PCR. Dhe jo vetëm në Korçë, por në mbar vendin, rektorët kanë thyer udhëzimin e Ministrisë së Shëndetësisë duke hapur auditoret edhe për të pavaksinuarit, por me pretendimin se java e parë do të shërbej për sensibilizim. Pamjet dëshmojnë të kundërtën. Dy pikat të vaksinimit brenda Universitetit Fanoli janë të boshatisura. Gjatë paraditës së sotme, deri në orën 11, nuk u paraqit asnjë student për të kryer vaksinën. Ata vetë shprehen si janë kundër vaksinës me detyrim. Jam kundra vaksinimit, nuk më pëlqen, sidomos që në momentin që u bë me detyrim, kjo shkel dhe të drejtën tonë si student. Tani që kam erdhur në shkollë dhe shikoj që ka dhe shumë dhënës të tjerë që nuk janë vaksinuar, nuk e di kush do mbaj përgjegjësi për këtë situatë që është krijuar, sepse nuk ka ndonjë diferencim midis ne që e kemi bërë vaksinën dhe të tjerë që nuk e kanë bërë. Po, kemi zhvilluar një ormësi. Orën e parë. Po, jemi lejuar, nuk patëm problem, besoj me pedagogën që kishim për orën për katë, se nuk e di tani si do vazhdojmë ditët e tjera, por deri tani nuk kemi patur asnjë problem për çështjen e vaksinimit. Unë mendoj se vaksinimi nuk ka as pak siguri për shëndetin e njerëzve, por dhe studentët e pavaksinuar janë lejuar që të futen nëpër auditore, me sa di. Në total, në të gjithë vendin janë vaksinuar vetëm 35% e studentëve, ndërsa pjesa më e madhe tyre tashmë vijojnë mësimin pa masa mbrojtëse dhe pa vaksinë, duke rrezikuar seriozisht përkeqësimin e situatës së pandemisë.